Mirë se vini në programin Doktori në Familje. Unë jam Loleta Dymushi dhe së bashku do të jemi përgjatë minutazhit në vazhdim. Jemi sot këtu për të trajtuar një tjetër problematikë shëndetësore. Me ardhin e stinës së dimrit dhe ulljen e menjëhershme të temperaturave, shtohet rreziku për të patur probleme me aparatin respirator, pra me rrugët e frymarrjes. Më të rrezikuar nga këto smundje janë fëmijët. Infeksionet e rrugëve të frymarrjes zën më shumë se 60% të infeksioneve që kalojnë fëmijët në moshën pediatrike, e cila është mosha nga 0 deri 14 vjeç. Për të na folur për infeksionet e rrugëve respiratore në moshën pediatrike, kam të ftuar në studio doktor Bektash Mandri, mjek pediatër pranë Qendrës Shëndetësore nr. 10 në Tiranë. Doktor Bektashi, mirë se vini në studion tonë. Faleminderit për ftesën. Deshëm të na tregoni çfarë janë këto sëmundjet e traktit respirator, por më parë na tregoni cilat janë karakteristikat e ndërtimit të këtij aparati. Atëherë, se besoj tek të përsa lindurit ka një karakteristikë specifike. Kanë disa të veçanta krasi me të rriturit. Aparati respirator fillon me hundën, gojën, fillon me farinksin, laringun, trakeën, bronket, bronkiolat deri në nivelin alveolar, që është pjesa funksionale ose niveli funksional i shkëmbimit të gazeve, është alveola. Fillojmë që nga hunda. Hunda e të porsalindrit nuk është e formuar plotësisht. Meatus nazi inferior është e paformuar, sinuset paranazale po ashtu janë paformuara plotësisht. Sinusi frontal formohet pas vitit të dytë të jetës. Dhe ndërsa vaskularizimi i hundës është i mirë, është gati-gati me në të njëjtin siç e kanë të rriturit. Farinksi është në një pozicion vertikal, ndërsa ostium tube auditive që na lidh nazofarinksin me veshin e mesëm është në një pozicion më të pjerët dhe është më i gjerë se tek të rriturit, edhe më i shkurtër si rezultat, favorizon infeksionet që mund të kalojnë tek veshin e mesëm, që janë shumë problematike edhe të dhimbshme në këtë grup. Prandaj dhe fëmijët smuren më shpesh nga infeksionet e veshit. Mase edhe kjo është një nga arsyet që drejtohen më shpesh tek otojatri. Trakea është vendosur në një pozicion më të lartë se sa tek të rriturit. Bronku i djathtë është pak më i gjerë se sa i majti dhe është shumë afër trakes. Si rezultat, edhe infeksioni mund të kalojë shumë shpejt nga trakea në bronkun e djathtë. Mushkëria e djathtë ka një konsistencë ose volum pak më të madh se sa e majta dhe përbohet nga tre lobe. Këndi ose bifurkacioni i trakes, si quhet, është pak më i ngushtë tek të porsalindrit, rreth 50 gradë në krahasim me 70 gradë që e kanë të rriturit. Edhe kjo favorizon kalimin e infeksionit dhe lëvizjen poshtë drejt rrugëve më të thella respiratore. Karakteristikë tjetër është frekuenca e frymarrjes. Një porsalindur ka 40 deri në 60 frym shkëmbime në minutë, ndërkohë që një latant shkon 20 deri në 30 deri në 40. Duke kaluar pastaj që të mos i përmendim gjithë me radhë tek një i moshës 15 vjeçare që shkon 18 deri 20 frym shkëmbime në minutë. Ndërsa po ti referohemi raportit të frekuencës kardiake me frym shkëmbimin shkon në 3 deri në 4 me 1, do të thonë 3 deri në 4 raje zemre dhe një frym shkëmbim. Do të thonë ka një frekuencë shumë të lartë krahasuar me të rriturit. Përveç kësaj, nevojat për oksigjen të porsalindrit janë shumë më të mëdha se sa të rriturit. Një porsalindur i shfrytëzon afër 30% të kapacitetit pulmonar, ndërkohë që një i rritur 12-12.5% të kapacitetit pulmonar vjen në funksion. Përveç kësaj, alveola ose njësia funksionale e shkëmbimit të gazeve në pulmone nuk është e formuar plotësisht. Dhe ndërsa vaskularizimi perialveolar është në nivel të kënaqshëm, që të bëhet shkëmbimi i gazeve. Kapaciteti ose vëllimi pulmonar tek një porsalindurit është 60-75 ml. Me kalimin e kohës, fillon e ndryshon dhe rritet edhe kapaciteti funksional me rritjen e organit. Me rritjen e moshës, me kalimin e moshës, rritet edhe mushkëria si organ, si gjithë organet e tjera, dhe formon atë kapacitetin e plot. Vlen të theksohet, e veçantë tjetër është sepse pema bronkiale formohet ose maturohet në mënyrë të plotë në periudhën 5 deri në 7 vjeçare. Dhe kjo na jep një
një deficiencë, si mund të themi, tek fëmijët që tilet janë të predispozuar për që të smuren nga smunjet e aparatit respirator. Dhe në monitor na kanë dhënë një pamje. Atëherë pamja tregon rrugët e frymarrjes ku fillojnë deri ku mbarojnë, që nga hunda, goja, faringu, laringu, trakea deri në bifurkacion, pastaj ndarja e trakeas në bronke, në dy bronke të mëdha të dekstra dhe sinistra dhe të dy pulmonet të djathtën dhe të majtën. Cilët janë sëmundjet më të shpeshta të këtij trakti? Atëherë, me që fillohet aparati respirator fillon me hundën, sëmundjet të shpeshta të aparatit respirator, madje në këtë periudhë janë rinitet. Duke filluar që nga një rinit, fillohet me faringitet e deta. Problem tjetër tek fëmijët është harrova ta them pak më përpara, është edhe unaza valderierit ose unaza mbrojtëse, porta mbrojtëse e organizmit që nuk është e formuar. Deri në fund vitit parë, që përbujan tonsilat palatine, tonsilat tubarike, tonsilat faringeale dhe linguale. Ato janë jo vetëm ngrofje, se nuk ka efekt ngrofje, po ka efektin antimikrobik, në më thonë, është porta e parë mbrojtëse. Po, se janë të parat që reagojnë në rast infekcionesh. Aty takohet i pari. Në më thonë, që nga rinitet, faringitet, tonsilitet, laringitet, për të kalu pastaj tek trakeitet dhe bronkitet. Në një bronkit, niveli i prekjes, në më thënë, kalon nga bronket e mëdha, të mesme dhe të vogla, deri në këtë nivel, në më thënë, një bronkit, tu është, kjo është standardi që ka, pastaj, nëse avancon më tutje, kemi avancim deri në bronkiola, alveola, i që janë shkall tjera, por bronkiti shkon deri në këtë nivel inflamimi ose skuqja, si mund themi, e bronkeve. Çfarë ka karakteristika kryesore ka një fëmijë që është i smur me bronkit? E para, fëmija është i zbet. Ju tani po na tregoni cilët janë shenjat klinike të një bronkiti. Të një bronkiti. Klinikisht fëmija paraqitet me një pamje të zbet. Ka raste që nëna ankon se nuk ka qejf që të ushqehet ose refuzon. Refuzon ushqim, ka ullje të apetitit. Fëmija fillon të ketë grindurat të shpeshta të pashpjegueshme, që herë dhe nëna nuk arrin të kuptoj. Një ose dy ditë më vonë fillon të ketë një koll të thatë dhe të lodhshme. Në këto momente, kolla është e dhimshme në pjesën e toraksit. Fëmija ka dhimje kur kollitet. Në këtë stat nuk kemi sekrecione. Sekrecionet vinë më vonë. Klinikisht ose nga pamja vizive, po të shikohet pamjen e bronkeve, kemi një ritem të mukozës ose një skuqje të mukozës bronkiale dhe një ekstravazim të lëngjeve ose një ekspektorat. Në qoftë se një fëmijë nuk fillon mjekimin, ky ekstravazim të lëngjes kthehet në eksudat. Dhe nga një lëng i pastër kthehet në lëng i inflamuar ose i qelbëzuar. Që të mos arrim në këtë stat, fëmija duhet paraqitet tek mjeku, dhe është mjeku ai që do të vendosi për cilësinë e mjekimit dhe kozgjatjen e tij. Atëherë, cilë është rëndësia e diagnostikimit të hershëm të këtyre sëmundjeve pulmonare? Rëndësia e diagnostikimit të hershëm është e para shmang atë vështërsit e fëmijëve që nuk mund t'i kalosh ose mund t'kalosh në jashtëzakonisht det nëse shkon dhe bën një vizitë tek mjeku. Ndërsa nëse e mani shtëpinë fëmijë, edhe vet nuk do t'jeni qetë, pa llogarit që një diagnozë shumë e lehtë dhe shumë e mjekueshme mund të ndërlikohet dhe mund të na kalojë deri në pneumoni dhe mund të kërkojë shtrim në spital. Ndërkohë që një bronkit ne mund ta mbikojmë shumë mirë në rrugë ambulatore. Kemi dëgjuar shpeshherë të flitet për astmën bronkiale. Çfarë është kjo astmë bronkiale dhe sa shpesh preken fëmijët? Astma bronkiale është një frekuenca, domethënë. Astma bronkiale zë 5 deri në 10% të smurëve pulmonar. Të gjitha kësaj kategorie që smurën me smundje të aparatit frymarrjes. Një pjesë janë fatlum ose fatkeq si mund t'i themi, që kalojnë në astmë bronkiale. Astma bronkiale nuk është gjë tjetër veçse është një reaksion antigen antikorp. Për ta shpjeguar në mënyrën sa më thjeshtë që të mos hyjmë shumë në detaje shkencore. Rezultati i takimit me antigenin
se kemi një astmë, marrim rastin e një astme alergjike. Në momentin që takohen, dikujt, në me thënë një lule ose poleni lules, i jep alergji dhe sa po takohet, asajt i blokohet frymarrja dhe nëse nuk ka mjekimin e nevojshëm, gjenja mund të rëndohet jashtëzakonisht shumë. Pra, si rezultat i takimit me antigenin dhe antikorpin, organizmi ose në bronke shlirohet një lëndë që quhet histamin. Histamina rrit permeabilitetin kapilar. Si rezultat i rritjes permeabilitetit kapilar, kemi ekstravazimin e lëngjeve ose daljen jashtë të lëngjeve. Përveç kësaj, rrit sekretimin e gjëndrave bronkiale. Shtohet edhe më tepër sasia e likidit që kemi në bronke. Histamina ka tjetër efekt. Jep një konstruksion të muskulaturës së bronkëve, ngushtim të muskulaturës lëmuar të bronkeve. Përveç lëngjeve që kishim, na ushtu edhe ngushtimi i kanalit të bronkut. Domethënë, ajri do të kaloj gjithnjë e më vështirësi. Prandaj, këto pacient duhet menjëherë që të drejtohen tek mjeku dhe të marrin mjekimet e nevojshme. Problemin me pacientët e kemi me nonat e reja, të cilat nuk bindën se thot fëmia im s'ka arsye që të marri pompa. Dhe nuk e din që ajo pompa aty t'i shpëton jetën. Ajo pompa i shpëton jetën. Pak a shumë, do të thënë, kjo ishte si mekanizëm i astmës bronkiale, por astma bronkiale mund ta shkaktojnë edhe pluhurat e shtëpisë. Dhe ato disha, cilët janë faktorët kryesorë që çojnë në shfaqjen e kësaj astmës bronkiale? Gjithmonë takimi me alergenin na jep shfaqjen asaj klinike që unë e thash më përpara. E rëndësishme është të theksojmë që po të shikojmë një pacient me astëm, ka i frymarrje të vështirë edhe në inspirim dhe në ekspirim. Dhe vëshëllimat e frymarrjes, s'është nevojë të ndëgjosh me stetoskop se ndëgjohen me veshëlli. Ndëgjohen në kushte normale. Po ta shikosh, ti bësh një inspektim të toraksit, toraksi është i fryrë. Pse është i fryrë? Sepse merr frymë, mbushet me frymë dhe ka shumë vështirë ta nxjerrë. Do të thonë një pjesë ngelet atë. Një pjesë e ajrit ngelet në bronkë, në mushkëri. Dhe prandaj, ndërkohë që pacienti vuan nga oksigjeni. Mungesa oksigjeni. Mu oksigjeni. Me qa... Prandaj dhe frymarrjet janë më të shpeshta për të marrë më shumë oksigjeni në organizm. Frymarrja, në çdo patologji, në më thënë, frymarrjet rriten për të plotësu sasit ose nevojat me oksigjen të organizmit. Organizmi do gjej një mënyrë që të kompensoj deficiencën që kishte. Cila është rëndësia e diagnostikimit të hershëm të astmës bronkiale? Atë që të vuash nga astma është do të thotë që do të jesh pothuajse gjithë jetën i varur nga mjekimi. Dhe ato pompat, nëse duhet të kesh diçka që nuk duhet të harrosh asnjëherë në shtëpi, është pompa për një astmatik. Duhet ta kesh gjithmonë me vete. Diagnostikimi i hershëm në moshën pediatrike jep mundësi fëmijës. Me gjithë ashma, më falë një smundje kronike, i jep mundësi një përqindje e mirë e fëmijës që e ndërpresin mjekimin. Në moshën 5 vjeçare, 6 vjeçare, arrin që të shkëpusin pompat dhe të bëjnë një jetë normale. Këtë kam nga praktika klinike, ku gati 20% e pacientëve e fëmijëve që unë i kisha me astëm bronkiale, në moshën 7-8 vjeçare ndërpren mjekimin dhe nuk kanë nevojë më për të marrë pompa. Megjithëse shumica e mjekëve e mjekojnë në astmën 12 muaj të vitit. Praktikisht asnjëherë nuk aplikoj mjekimin në 12 muaj të vitit, pasi astma megjithëse smundje kronike ka periudha qetësie. Në periudhën e verës, shumica astmatikëve e kanë ose jo të nevojshme përdorimin e pompave. Nuk flas për ata astmatikë që kanë mbivendosje ose infeksione sekundare. Rëndësia e mjekimit qëndron tamam në kohëzgjatjen e mjekimit ose në diagnostikimin e hershëm. Një diagnoze hershme korekte dhe një mjekim korekt nga ana e pacientit bëjnë që ai të jap mundësinë që ky fëmijë ose djalë apo vajzë qoftë të ketë mundësi që të heqë pompën nëse është e mundur. Sa më shpejt që të mundur. Sa më shpejt që të jetë e mundur. Po nga praktika juaj në punë, në cilën moshë i kapni ju fëmijët që kanë këtë problem? Do të thonë çfarë moshe mund të diagnostikohet për herë të parë?
Atëherë nga mosha nga 2-3 vjeçarat fillojnë që diagnostikohen me astëm dhe me astëm bronkiale dhe pastaj mjekohen deri aktualisht më kanë ngel vetëm 2 persona që unë mjekoj në klinik me astëm bronkiale dhe pjesa tjetër që kisha janë e kanë ndërprer mjekimin. Janë 2-3 tjerë që bëjnë mjekime në periudha shumë të shkurtra të vitit, mund të marrin 2 ose 3 herë në vit dhe pjesën tjetër e kanë të lirë. Doktor, si mbahet nën kontroll astma bronkiale? Atëherë, të mbash në kontroll astmën do të thotë që ta kesh nën mjekim pacientin në gjithë kohën. Mbajtja në kontroll e astmës bëhet nëpërmjet kortizonikëve ose pompat e kortizonit. Kinezët që në 3000 vjet para Krishtit e mjekonin pacientët që kishin vështërsi në frymarrje duke shtypur gjethet e ekualipsit. Nga gjethet e koalipsis sot prodhohet kortizoni. Ato 3000 vjet përpara e dinin se si mjekohesh e astma, dërsa sot shkenca ka prodhu, ka vërtetuar që kortizoniket janë ata që na e majnë stabil një pacient astmatik. Pse na e majnë stabil? Sepse mjaftojnë në një, kur ne marrim pompën, ta zem një salbutamol ose një bekotita varet se çfarë pompe dhe çfarë doze i ka dhënë alergologu, ka përcaktuar por që ky do të jetë mjekim mbajtës, produkti më shkon atje ku du. Çto thot më shkon atje ku du. Thash më përpara që kisha një obstruksion bronkial, rezultat i shlirimit të histaminës. Produkti më shkon tamam tek mukoza e bronkeve dhe kortizoni ku bën lirimin e muskulaturës së bronkut dhe lejon kalimin e ajrit. Me këtë mekanizëm, pacientin djetë, rehatohet, lehtësohet, merë frymarrje lehtësuar, kthehet pamja e ftyrës, merë qetësinë e zakonshme dhe mund të ecë si serbes si gjithë të tjerë. Po vaksinat e gripit, çfarë janë? Atëherë, vaksinat e gripit janë viruse gjysmë të ngordhur që prodhohen nga industria farmaceutike, por që të prodhohet një vaksin gripi nuk mund të prodhojë çdo laborator. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka rreth 140 laboratore në gjithë globin që studion sjelljen e virusit një vit më përpara. Sepse virusi gjatë vitit në vazhdim mund të japë ose mund të ndryshojë formën dhe agresivitetin, kryesisht shikohet agresiviteti i virusit. Dhe nëse ky e ndryshon, parashikohen format më agresive që mund të jetë dhe prodhohen vaksinat. Dhe këto vaksina dalin në qarkullim një vit më vonë. Bërja e vaksinave në moshën 0 deri në 3 vjeç bëhet gjysma dozës. Dhe kjo duhet përsëritet 2 herë, pas 4 javësh ose si mund të themi pas një muaji. Domethënë pas një muaji mund të bëhet specifike vaksinave tek fëmijët. Patjetër, specifike është para moshës 0 deri në 3 vjeçare bëhet gjysma dozës dhe gjysma tjetër përsëritet. Por nuk do të themi që nuk mund të themi që do ruajm këtë gjysmë dozë. Do të blehet një vaksin tjetër dhe do të ribohet dhe edhe tek të rriturit, tek ata që e bëjnë për herë të parë, përsëri do të përsëritet vaksina pas 4 javësh. E rëndësishme është të theksojmë se tek pacientët me smundje kronike, të parandalojmë ato gjenje virale që ne e kemi. Pra, është e rëndësishme bërja vaksinës pa tjetër tek që është pacientët, sidomos tek pacientët që vuajnë me smundje kronike, sepse i heqim një barë të cila mund ta çojë në një rëndim të smundjes kronike që ai ka. Për shembull, mund na përmendi disa smundje kronike. Atëherë, ajo që folëm më përpara, astmë bronkiale, mund ja jep rëndim të situatës. Pacientët që vuajnë me diabet mellit, që kemi edhe fëmijë që vuajnë me diabet tip 1 që nuk janë raste të rralla, por raste sa vijnë edhe shtohen. Në kjo grup mosh i përket pediatrisë, që duhet të vaksinohet. Duhet të vaksinojnë fëmijët që janë të dobët, fëmijët që janë preken shpejt nga sëmundjet. Dhe kjo janë në rekomandime që t'i jep mjeku pediatër dhe janë specifike për çdo pacient. Atëherë kur është koha më e përshtatshme për aplikimin e kësaj vaksine? Koha më e përshtatshme është fundit i shtatorit dhe fillimi i tetorit. Aktualisht megjithëse ka kalu 2 javë, domethënë jemi është koha optimale për bërjen e vaksinës që është në qarkullim. Doktor, duke qenë se parim në fund të minutazhit, mund të jepni një për gjithë nënat që po na ndjekni një mesazh. Nuk e harroj ku para 10 vjetësh isha në Itali dhe shikoj që një mjek pediatër kishte shkruar tek dera këtu këshilla të japun.
Futëm dhe pyes, kush është arsyeja për se pse ke vënë atë shënim tek dera? Tha, problemin e kam me nënat e reja. Vin këtu dhe duan të mësojmë mu se si ti mjekoj fëmijët. Dhe unë këshilla që ju jap dhe do ju lutesha nënave të reja që fëmijët ti sillni dhe ti mjekoj mjeku dhe mos i mjekojnë vetë. Pasi kemi plot raste që pasi ka filluar mjekimin vetë, ka përfunduar në farmaci dhe në fund vjen tek mjeku. Doktor, faleminderit shumë për kohën dhe informacionin që ndatë sot. Faleminderit juve që na thirrët. Jeni mirë pritur në studion tonë. Faleminderit.